Presidenti Komitetit Olimpik, Zoti Fidel Ylli, beson se takimet me kryetaret e bashkive në përqarqe do t'i ndërgjegjësojnë ata të përfshihen në projektin ekipet sportive 2022. Në një intervistë për Sport Alp, kreu i Kokshit shpjegoi rëndësinë e këtij turi që do të vazhdojë në të gjithë vendin. Shiko, ky është qëllimi që ne po shkojmë në çdo qark, që t'i shpjegojmë me detaje projektin që çka ka bërë Komiteti Olimpik në këto 3 muaj dhe kush është hapi radhës në shtator. Dhe u qartësuan si në Korç, si në Fier, si në Dibër që do shkojmë dhe në gjithë do t'i shpjegojmë detajet. Pra këtu është çështje detajsh, roli i bashkisë, drejtorisë arsimore, i trajnerëve të gjitha. Mendoj ky është një takim shumë i mirë, dua ta falenderoj kryetarin e bashkisë Fierit, kryetarin e bashkisë Patosit, kryetarin e bashkisë Mallëkastrës, nën kryetarin e bashkisë Lushnjës, ai Divjakës ishte me leje, nuk pat mundësi, dhe duke qenë kryetarët e bashkive të involvuar, mendoj që ky projekt do të eci. Unë kam shumë besim.